Këtë shtun, 12 kandidatë reality show menageri i ri flasin mbi përvojën, emocionet, dramën, suksesin e dështimin. Sa prej tyre ja dolin të sfidon me moshatarët e tyre? Ku gabuane, ato ti kishin bërë gabimet e njëta? Kush prej tyre nuk do që të bashkëpunoj e kujt ja lën fajin? A kishin pritur momentin se kur duhet largoheshin? Çfarë do të ndodh me ta? E cilat ishin momente më të bukura të tyre? Të shtunën në 20:45, 12 kandidat rrëfejnë përvojën tek menaxheri i ri. Ky emision mundësohet nga Vala.